Miloti, ju shohim sërish duke djersitur. Është bukur ky organizim për të gjithë ata që janë mbi 40 vjeç? Ju uroj suksese djemve që luajnë sot fush, e para. E dyta, ishte shumë vonë ky kampionat, por me që e fillum në Shkodër hera parë që luhet ky kampionatin mi moshën 40 vjeç, jemi të kënaqur që edhe herë ish futbollistat, por edhe ish lojtarë që punojnë për institucionet tjera bashkohemi në këtë event dhe them drejtën faleminderit nga Federata Shqiptare e Futbollit dhe shoqata e futbollit që organizuan organizimin që bën sot dhe këtë vit në Shkodër. Duket një moshë që ndoshta nuk është shumë edhe angazhuar, ndoshta kjo ishte edhe ideja e organizimit për të vënë edhe një lëvizje njerëz të kësaj moshe. Them drejtën, shumë lojtar ose shumë pjesëmarrës në këtë aktivitet luajnë gati një herë, dy herë në javë në për vende tjera, por ky aktivitet na bashkon të gjithë bashkë, edhe kryesorja është që të shkojnë mirë deri në fund, deri tani është shumë mirë nga gjitha ato institucionet. Kryesorja është edhe pas ndeshjes, është gjithmonë afirmiteti ndërta mas ndeshjes edhe një bisedimet si shkojnë ndeshjet gjatë javës ose edhe gjithë muajit mbledhen edhe flasin për këtë aktivitet. Ndoshta nisja e këtij kampionati në Shkodër mund të jetë edhe një ide e mirë që Federata Shqiptare e Futbollit të organizojë kampionatin e veteranëve në mes ekipeve të ndryshme në qytete të ndryshme. E para do thotë filloi në Shkodër ky aktivitet dhe mendojmë që vitin tjetër të organizohet një rënd kombëtar. Po shpresojmë që ky kampionat vitin tjetër jo vetëm në Shkodër, por në gjithë Shqipërinë. Shpresojmë që ky kampionat të mbarojë me rregullsi dhe pastaj do shikojmë vitin tjetër. Faleminderit. Ju lutem.